Kur duke e se gjithçka po shkonte në rrugë të mbar, pra Serbia dhe Kosova po i drejtoheshin sërish procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, Aleksandar Vučić firmos një marrëveshje me Rusinë për konsultim mbi politikën e jashtme, paralajmëron ditë të errta për Serbinë me presionin perëndimor dhe luftë për Evropën dhe botën. Por më 8 tetor, kur duhet të mbante fjalimin ashtu quajtur të madh, Vučić njoftoi popullin e tij mbi një plan franko-gjerman që synonte antarësimin e përshpejtuar të vendit në Bashkimin Evropian, nëse lejonte Kosovën të aderojë në organizatat ndërkombëtare të mos pengonte njohjen e pavarësisë së saj. Por fundi i muaj do të shënonte fundin e përdorimit të targave serbe në veri të Kosovës dhe zëvendësimin e tyre me anakronime të RKS. Me ndërmjetësimin e ndërkombëtarve, data drastike e fundit të një epoke u shtym me mbi 6 muaj, por kjo u pasua nga protesta dhe dorëheqje. A do t'jetë afërt paqja në Kosovë dhe a duhet të tërhiqet Kurti? Agim Krasniqi, sekretar i Institutit Shqiptar për Gjeopolitikën, na bashkohet në minutat që pasojnë nëpërmjet Skype. Profesor, faleminderit që pranuat ftesë. Mirëmbrëma, mirë se gjeta. Kosova nuk e njeh serbët e saj dhe serbët nuk njohin institucionet e Kosovës ta drejtuesi si listë serbe para mbështetësve. Çfarë paralajmëron me këtë? Po mendoj që ky është vetëm fillimi. Pavarësisht deklaratave të komunitetit serb, ne ende nuk mund ta shohim se çfarë drejtimi do të marrë, domethënë braktisja e institucioneve të cilat mund të jenë pasojat. Po një gjë është e sigurt, se me këtë veprim të komunitetit serb po krijohet një vakum institucional në sektorin e sigurisë dhe atë administrativ. Dhe varësisht prej rrethonave të krijuara dhe deklaratave të cilat nuk mund bëjnë shumë përshtypje në kuptimin më përmbajtësor të rrethonave të krijuar, megjithatë ka një situatë të tensionit të krijuar, e cila edhe mund të çojë në një eskalim të situatës varësisht prej akterve të cilët e kanë nxitur domethënë veprimin e komunitetit serb për të braktisur institucionet dhe njëkohësisht edhe këto deklaratat të cilat juve i përmendet. Dhe tani, për çështjet e sigurisë, barra do duhet të bije mbi Oleksin. Ndërsa, Oleksi nuk është i gatshëm të merë këto kompetenca, sepse nuk ka kuadër të mjaftushëm që ta shtri, domethënë, veprimtarinë e vetë lezbatuese, është fori i cili edhe ata nuk janë të përgatitur domethënë sa i përket çështjeve të funksionimit të institucioneve dhe se janë të hendikepuar dhe pikrisht bie barra mbi institucionin e policisë të Kosovës, respektivisht pjesëmarrësve të komunitetit shqiptar të asoj pjese dhe se pastaj kjo është një krijon një situatë të pafavorshme sepse ka një ndarje etnike në këto rrethona. Dhe kjo ndarje etnike, dhe më thonë, mund të shojë edhe tek viktimat të cilat dikush mund edhe t'i kërkoj ato viktime për ta eskaluar situatën. Profesor, ne këtej kufirit e dim se çfarë do thotë e që është dorë nga postet, paktën ne kemi një precedent me dorëheqjet e mandateve të deputetve, por sikur sa e thatë dhe ju, problemi mbetet e siguria, nëse zëvendësoheshin institucionet e sigurisë, qoftë me Oleksin, por qoftë edhe me Kosovar, shtetas Kosovar që do marrin ato poste përsa i takon rendit dhe sigurisë, a do të përbënte kjo kërcënim për serbët apo për kosovarët e pakët që jetojnë në Mitrovicën e Veriut? Po, mandati i këtyre institucioneve cilat i përmenda, dhe më thonë institucioneve ndërkombëtare janë që ta krijojnë sigurinë, dhe më thonë brenda territorit Kosovës, dhe se kjo do të ishte e favorshme për të dy palët, dhe se faktikisht ajo pjesë e Mitrovicës veriore do të thejë në gjendjen fillestare, dhe më thonë vitet pas luftës, fillimin e viteve 2000 e këndej. Dhe se kjo, dhe më thonë, nuk është shumë e favorshme për shtetin e Kosovës, sepse qeveria Republikës Kosovës është e interesuar që ta funksionalizoj, dhe më thonë, tërë teritorin e vetë shtetin e Kosovës, dhe pikrisht, dhe më thonë, pretendimet e qeverisë, faktikisht, ishte një veprim reciprok i Beogradit në raport me
vendimin e qeveris për proceset e nisur lidhur me targat e komunitetit sërb në atë pjesë. Si pas jush, Serbia është më interesuar për serbët që jetojnë në atë pozitë, në atë pozicion geografik, apo për vetë pozicion? Po të them drejten, kjo tashmë botërisht dihet që serbët e Kosovës instrumentalizohen nga pushteti në Beograd, dhe kjo i shkon për shtati jashtëzakonisht Vučićit që ta rehabilitoj veten, sepse akoma dhe më thonë nuk ka një siguri për shteti ti pas gati 4 muaj zgjedhjeve që është një precedent, dhe më thonë në botën demokratike nuk ka ndodhur asnjëherë, sepse edhe atje ka, dhe më thonë, divergjenca të mëdha sa i përket ndarjeve të tyre politike që ndërlidhen me luftën e Rusisë apo agresionin rus në Ukrainë, por nikosisht edhe me çështjen e Kosovës. Mirë, por ne duhet të analizojmë dhe më thonë pak më thellë veprimtarin apo aktivitetet e komunitetit sërë. Në protestat e djeshme të cilat i kishin organizuar, dhe më thonë, komunitetit sërë, kjart shifeshin se kanë një paralemrim për një proces të synuar. Dhe ky proces të synuar ndëlidhet me një kërkes të tyre për ndarjen e pjesës veriurët të Mitrovicës. Dhe aty shiheshin qartë flamurit e shtetit sërb, nuk shihej flamuri kombëtar sërb që ata e kanë përdorë deri tani, por shihej flamuri shtetit sërb. Pastaj thirrjet e protestuesve se presidenti Vučić është presidenti tyre, do më thonë dhe se Kosova është Sërbi, apo Sërbia është, do më thonë, prezente si shtetë në atë pjesë të Kosovës veriore. Pra, si mas mendimi tim, kjo është vetëm një fillim i një situate plëtsisht tjetër nga ajo çfarë u pretendua me marveshjen apo procesin e rinisur të Berlinit, që mund të shihet nga dy apo tri këndvështrime. Së pari, situate e tillë sjell para një aktit kryer, pra pretendimeve të komunitetit sërb që të bije komunitetin ndërkombëtar dhe institucionet e Republikës Kosovës për ndarjen e veriut të Mitrovicës. Dhe së dyti, mund të jetë një strategji e Beogradit, konkretisht e Vučićit, për forcimin e pozicionit të vetë negociues në negociatat e ardhshme që është sinuar, dhe më thonë, të mbohen. Dhe, thash edhe njëherë, e treta mund të jetë një mos reciprociteti apo një përgjigje e një anshme e Beogradit ndaj vendimit të një anshme të Prishtinës, si që ata po e quajnë për targat. Dhe kemi orë një situatë e cila faktikisht edhe paqartësia e veprimit të Bruxellit në raport me situatën je për të kuptuar, sepse edhe ata nuk janë të interesuar që ta zgjidhin çështjen e Kosovës dhe Serbisë, por janë më shumë të interesuar ta mbajnë një konflikt të ngrirë apo një konflikt të menaxhuar, edhe nëse mund të kenë eskalime të situatës, por një konflikt të menaxhuar për të pozicionuar apo për të rregulluar pozicionin e vet geostrategjik dhe geopolitik në rajon. Ktu ka disa aktor, po themi edhe një herë, janë francezët dhe gjermanët, të cilët dolën jo zyrtarisht me një non-paper, që akoma nuk është e qartë se çfarë përbën ai non-paper, dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë bushti kryesor i gjitha proceseve, domethënë që kanë ndodhur pas përbërjes së Jugosllavisë në këtë pjesë të Ballkanit Perëndimor. Pra, ju po thoni që Brukseli të intereson më shumë konfliktin në këto pozita? Po, nëse keni mund me vrejt, sa herë që Lajçaku vijen në Prishtinë dhe kthehet në Beograd, atëherë fillojnë konflikte. Dhe pikrisht ndodhi edhe kësaj radhe. Do më thonë, evropianët, konkretisht Brukseli, për 12 vite ka qenë i paqartë, ka krijuar konfuzitet, sepse nga një shtet i pranuar pikrisht nga fuqitë
perëndimore, dhe më thonë shtetet kryesore të bashkimit evropian, na sonën në një situatë politike, ku shtetin të cilën vetë ata e dizajnuan, si që deshën vetë, po e kontestojnë me disa synimet sërbis për të krijuar një etnitet, një etnik, dhe për t'i dhënë një pushtet, do më thonë një loj autonomie të cilët po e kërkojnë ata, apo një mini shtet, brana një shtetit, si që edhe ndëgjova nga intervistat të cilat të ishin më herët e ju. Nuk u përdorën flamuj të sërbis të aty, po flamuj të shtetit sërb. Dërko Aleksandar Vučić lauduar dhe tha që nuk kam të bëj fare, as me protestën dhe as me dorëheqjet. Sa mund t'i besojmë? Po, politikat populiste, dhe më thonë, tani janë më aktuale në gjithë rajonin, dhe është gjë normale. Mirë po që ka më bënë, mua përshtypi është sepse Komisioni Evropian endë sillet sikur siguria rajonale nuk është në diskutim këto. Pikrisht amerikanët e kanë tërhequr vëmendjen Beogradit për faktin se ai do të jetë përgjegjës për sigurinë rajonale nëse eskalon situata. Domethënë, amerikanët e kanë çuar një mesazh të qartë Serbisë, Beogradit konkretisht, që nëse do të eskaloj situata në veriun e Mitrovicës, përgjegjës kryesor, domethënë për sigurinë e rajonit do të jetë Beogradi. Më pastaj dihet se çfarë mund ndodh. Atë nuk do të jetë më çështje e veriut të Mitrovicës problematike, por do të jetë vetë shteti i Serbisë, a do të mund të ekzistojë më ky shtet si vazhdimësi e destabilitetit vazhdueshëm, domethënë në rajon. Dihet mirëfillit që zakonisht Serbia i ka sjellë domethënë probleme rajonit dhe kësaj radhe faktikisht ata janë protagonistët kryesorë. A do ishte e njëjtë që ndrimi i Shteteve të Bashkuara sipas jush nëse Beogradi nuk do kishte këtë qasje ndaj Rusisë? Edhe një herë pyetjen. A do ishte e njëjtë që ndrimi i Shteteve të Bashkuara, pra kjo kritik që ata po i bëjnë tani që të mbajë qëndrimin dhe të uli tonet, në qoftë se nuk do kishte qasje miqësore ndaj Rusisë? Pra në një tjetër, situatë, do ishte ndryshe qëndrimi? Serbia është duke dëmtuar vetë, shtetin e vetë. Kjo qeverisje dhe disa struktura janë duke dëmtuar faktikisht shtetin e vetë, sepse e gjithë bota perëndimore, po thuaja të gjitha shtetet e globit, nuk e kanë pranuar agresionin rusë në Ukrainë, por njëkohësisht edhe kanë dënuar dhe kanë shkputur gjitha marrëdhëniet me Rusinë. Dhe se Beogradi akoma po luan në kartën e paanshmërisë, kinse është i paanshëm në çështjet e Ukrainës dhe Rusisë, ndërsa në anën tjetër merë iniciativa apo bënë skenar për ta destabilizuar Balkanin, sepse në veriun e Kosovës thuhet që ka struktura të caktuara të cilët janë të dirigjuara nga vetë Rusia, dhe ekziston edhe një pol tjetër që në emën të shqiptarëve të Kosovës do të ndiznin plakën e konfliktit në rajon. Jënë disa struktura Wagner, si që po quhen, do më thonë në kuptimin politik fjales, por njëkohësisht ekzistojnë edhe disa struktura, po flasë edhe njerë jo informacione zyrtare, por nga qarqet të caktuara, që ekzistojnë edhe disa struktura të involvuara nga lindja, të cilat nëmën të një gjihadizmi islamik, do të futën në luft për të dëmtuar, do më thonë, qasjen e Kosovës perëndimore për të quar një, ta themi ashtu, një mesazh rreziku se vërtet shqiptarët e Kosovës, duke qenë të besimit me shumicë islam, mund të jenë rrezik për Evropën, për t'i ftohur, domethënë, aspiratat e tyre që shqiptarët t'i përfshijnë në gjiun e vetë, domethënë, në perëndim. Këto janë lojrat të cilat profesor, me lindje, kujt i referoheni? Ka një shtet specifik? Thuhet që nga Palestina janë një pjesë e strukturave të cilat kanë mendohet që do të kenë
mundësi që ta destabilizojnë, dhe më thonë, veriun e Kosovës. E qartë, mirë, kthehemi tani aty ku, ku mbetet fronti tjetër. Nuk janë zyrtare, mirë po në kuluare i kam dëgjuar se mund ketë diçka të tillë. E drejtë. Flasim pak për kryeministrin Kurti tani. A duhet të bëj hapa pas, apo duhet të fitoj më tepër mbështetje në radhët e opozitës, atyre që qëndrojnë pranë qeveris? Cili është qëndrimi juaj? Kryeministri Kurti, unë mendoj që duhet jetë, dhe më thonë, në qëndrimet e ti, duhet jetë i fort, i vëmendshëm, dhe bashkërënduës me perëndimorët, sidomos me Amerikanët. Sepse Amerikanët... Që i kërkojnë të ashtyja fatin më tej? Po, nuk është çështja afati këtu. Afati është vetëm një instrument. Një instrument për ta sjellur situatën farë është duke ndodhur. Dhe se jam i bindur që, që Amerikanët, dhe më thonë, do të anërojnë planin A, cilën ata e kishin për një marveshje të shpejt gjithë përfshirëse. Dhe ky konflikt do të jetë një element i fuqishëm që këto bisedime vazhdojnë për të dhënë një përfundim tjetër. Si pas mendimit tim, nuk do të jetë ajo marveshja gjithë përfshirë se me një njohje si që është pretenduar deri më tani, por do të jetë një njohje apo një marveshje tjetër e cila unë e shtroj si pik pytje, se cila do tjetë ajo marveshje, mirë po nuk kanë ndryshuar komplet formatit i bisedimit të cilat faktikisht kanë qenë deri me tani, për shkak të situatës apo rrethonave të krijuara. Mbi tavolinë ndërkohë mbetet gjithmonë Asociacioni i Komunave Serbe, për të cilën sot reagoi edhe Kryeministri Rama, fill pas reagimit të Brukselit zyrtar, ku thotë që edhe Kosova duhet ta pranojë dhe të ecë përpara, ndërkohë që Kryeministri Kurti është shprehur kategorikisht kundër kësaj. Si e shikoni ju këtë qëndrim të Tiranës zyrtare? Po, Tirana zyrtare duhet jetë shumë kujdesshme në prononcimet e veta. Kosova nuk mund të lejojë një asociacion i cili e defunksionalizon shtetin e Kosovës dhe i krijon mundësi një komuniteti të cilët janë, se di, 4-5% nuk mund të jenë në Kosovë, ta maj peng një territor të tërë, dhe më thonë, të një shteti sovran pranuar ndërkombëtarisht nga vetë fuqit kryesore të globit. Dhe se e kam evidentuar edhe disa herë, dhe kam shkruar një libër pikrisht për pushtetin lokal. Ekziston një kartë evropiane për qeverisje lokale, dhe në atë kartë evropiane janë caktuar sakt parimet, të cilat gjitha shtetet e bashkimit evropian, dhe ato pretenduese, organizimin e pushtetit lokal ta bëjnë bi atë dokument. Dhe Kosova ka integruar gjitha standardet, parimet, kriteret, sa i përket pushtetit lokal. Edhe për kundër që ju kanë dhënë shumë kompetenca të cilat as shtetet e bashkimit evropian nuk i kanë për komunitetet apo minoritetet në shtetet e tyre. Ka dhënë kompetenca të cilat sërbët i gëzojnë sot në arsim, në shëndetësi, pastaj të drejtën për asociacion, bashkësi komunash, po jo bashkësi komunash një etnike, ku konë botë kjo me leju një shtetë me ta kriju një 5% që me ta ndo 30% apo 40% teritorin në një enklav, do më dhënë që të, po them edhe njërë, do të defunkcionalizon të komplet shtetin. Më mirë është, si mas mendimi tim, sepse nga politolog në kanë mësuar se çdo luftë e cila nuk i ka zgjidhë çështjet definitivisht, ajo gjasat i ka gjithmonë të ribëhet ajo luftë. Dhe po mendojnë ashtu që gjasat jenë reale që të ribëhet prap një luftë me Beogradin, me Serbinë, dhe definitivisht të zgjidhet çështja mes këtyre dy popujve, respektivisht një popull i cili vazhdimisht ka zhvilluar terror, gjenocid, deri në shfarosje komunitetit shqiptar. Dijen dyndjet të cilat i kanë bërë nga trojet marveshjet, që nga marveshja Shën Stefanit,
ku lejohen, do më thonë, krimi shteteve slave, konkretisht Serbis në këtë rast, në dëmë të teritorëve shqiptare. Dhe kjo mbetet edhe lutja, por besoj edhe kërkesa e gjithë, edhe ndërkombëtarëve në këtë mes për sa i takon të ardhmes së të dyja vendeve. Profesor Krasniqi, faleminderit që ishit me ne. Vetëm faleminderit, vetëm ta përfundoj edhe njëherë pyetje për opozitën. Opozita në këtë situatë po sillet sikur don që kërkon pushtet. Nuk e shën kontestin e përgjithshëm të interesit kombëtar. Opozita do duhet i bashkoj qeverisë aktuale dhe të krijojë një alternativë të përbashkët për proceset e ardhshme. Sipas mendimit tim, janë të paaftë ta bëjnë një gjë të tillë. Edhe kjo më shqetëson. Faleminderit juve. Faleminderit edhe një herë.